In addition to being mothers and wives, our truly remarkable women have tireless work to make a positive impact on our country. It was truly inspiring. This year, as President of the USAID will mark the 25th anniversary of our partnership with the people of Kosovo. Kosovo's development journey has been nothing short of extraordinary. From the early days of reconstruction, Megjithse kemi disa fërkime, mirë po që përkushtimi ynë ndaj popullit të Kosovës është i palëkundshëm. USAID-i dhe përkushtimin e cilëve unë jam këtu që ta rifleksoj për të gjithë partnerët. USAID-i është i përkushtuar që të vazhdoj punoj me ju në reformat e nevojshme për të minimizuar mundësinë për korruptim, të forcoj institucionet demokratike, që të sigurojmë shkatësit dhe mundësit gjeneratave të reja, jo vetëm shkatësit, por edhe mundësit që të shfrytëzojnë këto shkatësi për të arritur potencialin e tyre, dhe që të sigurojnë se Kosova do të ketë një ardhme energjetike stabile, duke prioritizuar nevojat e gjithë qytetarëve dhe duke siguruar një gjyqësor të pavarur, ne mund të sigurojmë shërbime gjyqësore, shërbime të sundimit të ligjit që janë të drejta dhe transparente, që të edhe kjo gjë do të jep siguri investitorëve dhe qytetarëve cilë do të shohin të ardhmen e tyre këto në Kosovë dhe jo dikun tjetër. Përkushtimi në shkon edhe tek fuqizimi grave dhe përfaqësuesve të minoritetëve, dhe se sigurimi ekonomik do të sigurohet për të gjitha kombet, vetëm nëse gjitha segmentet e shoqërisë kanë mundësi ekonomike. Pra, sigurimi i mundësive ekonomike për të rinjë të talentuar, sidomos gratë talentuara, është me rëndësi të madhe për të ardhmen e Kosovës. Dhe në fund, ardhmëria e Kosovës do të mvaret nga sigurimi qëndrushmërisë, qëndrushmëria dhe sigurimi i furnizimit me energjinë elektrike, dhe ne jemi të përkushtuar që të ndihmojmë Kosovën në këtë drejtim dhe në dekarbonizim dhe në burime të ripërtitshme. Sekretari i shtetit Blinken tha më herët se dialogu është mbetet kyç për integrimin e Kosovës në institucionet euroatlantike, dhe USAID do të jetë i palëkundur në partneritetin e ti me Kosovën, që të sigurojmë se nuk do të qaloj drejtimi në lëvizja jo në këtë drejtim. Të nderuara media, këtu edhe përmbyllim konferencën e sotme. Faleminderit.